Disa ekspertë e shohin telefonatën mes dy presidentëve si një shenjë mirë. Shtetet e Bashkuara kanë nevojë të rivendosin një marrëdhënie të rregullt me shtetin rus. Gjithmonë do të ketë interesat përbashkëta siç ka patur. Sigurisht mangja e një gare tjetër të armëve bërthamore është një interes i rëndësishëm i përbashkët. Unë besoj se institucionet e dy vendeve e kuptojnë qartë këtë, thot Thomas Remington, profesor në Universitetin e Harvardit. Zoti Biden ka ndërmarr hapa për një distancim nga retorika e ngrohtë që shfaqte shpesh ndaj presidentit Putin para arsyes të tij Donald Trump. Por presidenti i ri është përpjekur gjithashtu të lërë hapësirë për diplomaci, duke shprehur gatishmëri për të zgjatur edhe 5 vjet traktatin START i ri, para se të skadojë në fillim të shkurtit. Për dy vendet, kjo është domethënse, sepse asnjë vend nuk mund të rrezikojë të ndodhin keqkuptime ose aksidente apo çështje të tjera rreth armëve bërthamore. Dhe kjo është e rëndësishme. Politika e zotit Biden është i thotë gjërat siç i sheh, të thotë të vërtetën edhe kur e vërteta dhëmb, thotë Thomas Pickering, ish ambasador i Shteteve të Bashkuara në Rusi. Shtëpia e Bardhë tha se gjatë telefonatës presidenti Biden ngriti shqetësime në lidhje me arrestimin e figurës së opozitës Aleksej Navalni, përfshirjen e Moskës në një fushatë masive spionazhi kibernetik, ndërhyrje në zgjedhjet e Shteteve të Bashkuara dhe çështje të tjera. Mendoj se ne duhet kuptojmë se ekzistojnë aspekte të thella konflikti që kanë të bëjnë me sjelljen e Rusisë, jo vetëm brenda vendit. Është vështirë që Shtetet e Bashkuara të bien dakord me këto sjellje të Rusisë jashtë vendit, qoftë në Ukrainë apo në vendet baltike, të cilat janë të papranueshme si nga këndvështrimi i interesit ton, ashtu edhe nga pikpamja e ligjit ndërkombëtar. Kështu edhe në të ardhmen do të ketë konflikt në marrëdhëniet me Rusinë, thot profesor Remington. Ndryshe nga paraardhësit e tij, presidenti Biden nuk është mbështetur tek shpresa për një rifillim në marrëdhëniet me Rusinë, por ka treguar se do t'i menaxhojë mosmarrveshjet me ish-kundërshtarë në luftë sëftohet, jo domosdo duke i zgjidhur ato. Ndërkaq me një agjend të ngarkuar të brendshme dhe vendime që do t'i duhet marrë së shpejti për Iranin dhe Kinën, zoti Biden nuk do të preferonte një konfrontim të drejtë për drejtë me Rusinë.